Jemi rikthyer në studio, me mua është bashkuar drejtoresha ekzekutive e Komitetit Shqiptar të Helsinkit, Erida Skëndaj. Sa po flisnim për emrin e vjemër edhe të kërkoj shumë ndjes, shumë kënaqësi që je rikthyer sërish në 7:05. Shumë kënaqësi dhe faleminderit që ke gjetë një ditë të veçantë në fakt për komitetin për të ardhur edhe në studio. Sot feston 29 vjetorin? Po, pranvera para 29 vitesh, një lëvizje intelektuale është në Shqipëri, themeluan Komitetin Shqiptar të Helsinkit, i quajtur në atë kohë Forumi për mbrojtjen e drejtave të njeriut, dhe për 29 vitesh ne jemi në sfidë vazhdueshme për të ruajtur të mision shumë madhor që kemi për shoqërinë shqiptare, pikërisht për të monitoruar dhe për të promovuar respektimin e të drejtave dhe lirive të shtetasve. Më vjen shumë mirë sepse më duket sigurisht jeni ndër të paktët zëra të pavarur dhe profesional të cilët dëgjojnë në këto kohë ku nuk mungojnë akuzat politike edhe këndvështrime të ndryshme, ka nevojë për të parë edhe një këndvështrim tjetër, kështu që faleminderit edhe shumë vite të tjera funksionim. Mirë, do të ndalemi fillimisht tek një raport që keni përgatitur për sa i përket Bilbil Fryrës. Në fakt unë kam bërë edhe një kërkim në motorin e kërkimit në Google, edhe raporti i fundit më dilte në 2018 kur fliste për 400 e pak raste që gjithsesi konsideroheshin shumë pak, krahasuar me numrin e atyre të cilët konsiderohen si Bilbil Fryrës, të cilët duhet të jenë më shumë se 600, kam përshtypjen rreth 600. Për numrin potencial. Për numrin potencial të atyre të cilët paguhen për këtë gjë, kështu funksionon. Jo, së pari nuk kemi pagim të sinjalizuesve të korrupsionit në Shqipëri, ose siç quhen ndryshe. Janë vullnetar? Bilbil Fryrësve, pra nëse dikush e bën këtë gjë, sinjalizon për të mirën e shoqërisë dhe për të mirën e idealeve që se si duhet të funksionojë qoftë një organizëm publik apo privat, ku nuk duhet të ketë korrupsion, sepse ai minon mirëqenien ekonomike dhe krijon probleme të tjera shumë madhore për shtetasit. Së dyti, domethënë nga monitorimi që ne kemi realizuar, nuk janë 400 e ca sinjalizues, por na rezultojnë që në subjektet private dhe publike, kryesisht domethënë numri është përafërsisht diku te 43, por ajo që të vjen shumë keq është për faktin se nga 11 ministri që ne kemi monitoruar, sepse ministrit kanë një administrat goxhat lartë me nënpunës të administratës publike, na rezulton vetëm një rast së fundmi i sinjalizuar për korrupsionin, dhe mund të them me modesti që ky rast ka ardhur pas një fushate ndërgjegjësuese që ne kemi marrë së bashku me Inspektoratin e Lartë kundër për kontrollin dhe konfliktin e pasurive, me punonjës ministrive duke inkurajuar ata për të sinjalizuar korrupsionin dhe duke i shpjeguar çfarë është ligji për sinjalizuesit. Po pse ka kaq pak raste? Çfarë ndodh? Nuk kanë besim, kanë frikë, stepen, çfarë ndodh që ne kemi kaq pak raste? Sepse mjafton të dëgjosh tavolina të caktuara dhe kupton që flasim të gjithë për nivel të lartë korrupsioni, për problematika. Pse kur vjen puna tek denoncimi institucional ku ka dhe mekanizma mbrojtës, njerëzit stepen? Në tryezën kur ne prezantuam gjetjet, bëm një krahasim për faktin se në kuadër të procesit vettingut ka shumë qytetarë cilët janë drejtuar në qindra dhe më mijëra qytetarë që janë drejtuar pikërisht organeve të vettingut për të denoncuar gjyqtarët dhe prokurorët. Nëse bëjmë një paralele më pas me ligjin e sinjalizuesve, na del pothuajse i pazbatuar dhe me shumë problematika në drejtim të zbatimit. Dhe një nga arsyet që na rezultoi për këtë gjë është për faktin se nëse te gjyqtarët dhe prokurorët njerëzit janë prekur në një interes personal të lidhur me çështjen e tyre, sinjalizuesit jo gjithmonë preken nga një interes personal. Madje ligji për sinjalizuesit thotë që nuk duhet të raportosh sepse duhet të hakmarrësh, pra nuk duhet ta bësh për shkak të hakmarrjes. Pra sinjalizuesi presupozon një personazh apo një njerëz shumë të denjë për këtë shoqëri, i cili edhe pse nuk preket në interesin e tij të ngushtë personal, sërish duhet të bashkëpunojë me strukturat dhe me mekanizmat që janë ngritur. Ku kemi sinjalizimin e brendshëm që bëhet brenda institucionit në një njësi të posaçme që është ngritur për këtë gjë, dhe kemi sinjalizimin e jashtëm te ILDKPK-ja, i cili bëhet atje në rast se vetëm punësi nuk ka besim tek punonësit e ministrisë që janë pjesë e njësisë së brendshme, ose kur kjo njësi e brendshme nuk ekziston për shkak se numri i punonësve total është nën minimumin e parashikuar në ligj. Mirë. Arsyet mendoj që janë të ndryshme. Jo vetëm për faktin që nuk kemi një interes të drejt për drejt personal, dhe besoj që kjo mund të ketë qenë më së shumti rasti sinjalizuesve të munguar në Shqipëri. Por ekziston dhe frika, për shkak se të denoncoshe prorin apo kolegun e punës nuk është
e thjeshtë, në kushtet kur në Shqipëri është shumë e vështirë të mbash një vend pune. Prioritet për punojësit si në administratën publike dhe në subjektet private, për fat të keq është të mbash vendin e punës dhe jo më pas të kontribosh për një mjedis të shëndetshëm në këto marrëdhënie pune. Po ai ngelet anonim apo jo? Ai ngelet anonim, por ata kanë frikë pranvera se anonimati i tyre mundet të cënohet nga mekanizmat të cilat janë përgjegjëse pikërisht për pritjen e sinjalizimeve. Nga këto pak raste të cilat janë denoncuar, ka pasur histori suksesi që është shkuar deri në fund, ka pasur masa apo ka ngelur të cunguara, apo janë në proces? Sipas LDKPKI-s, raste suksesi kanë qenë rastet kur sinjalizuesit kanë kërkuar mbrojtje nga hakmarrja, që do të thotë që ata kanë sinjalizuar një praktikë korrupsioni dhe nga ana tjetër kanë kërkuar që të mbrohen, që të mos penalizohen për shkak të hakmarrjes së mundshme të punëdhënësit të tyre. Domethënë që janë diku tek 5 raste për mbrojtje nga hakmarrja, ndërkohë që 43 rastet e tjera që unë referova për sinjalizimin nuk na rezultojnë të kenë sjell rezultate të suksesshme në fund. Çfarë do të thotë një rezultat i suksesshëm? Mënyra se si është ndërtuar legjislacioni për sinjalizimin dhe mbrojtjen e sinjalizuesve nuk është një legjislacion i cili kërkon hetimin penal. Hetimi penal do ta bëjë SPAK-u dhe më pas do të jetë gjykata e posaçme që do të shprehet për fajsin apo pa fajsin. Sinjalizimi është një proces i natyrës administrative, që do të thotë që mekanizmat që marrin sinjalizimin e korrupsionit hetojnë nga pikpamja administrative me qëllim që të mbledhin fakte dhe prova, të cilat më pas ja kalojnë organeve përgjegjëse, që mund të jetë kontrolli i lartë i shtetit, mund të jetë pikërisht prokuroria e posaçme dhe organe të tjera. Na rezulton që në këto 43 raste që janë marrë si sinjalizues, nuk ka patur dënueshmëri. Në momentin që njësia përgjegjëse apo LDKPKI-ja ja ka kaluar organeve ligjzbatuese kompetente, nuk nga rezulton në fund që të kemi persona të hetuar dhe të dënuar për sa i takon çështjes së korrupsionit. Dhe ky është një problematik në vete që kërkon thellim të hetimit administrativ nga vetë njësia përgjegjëse dhe Inspektorati i Lartë i Kontrollit Deklarimit të Pasurive dhe në mënyrë të veçantë kërkon dhe bashkëpunim shumë efektiv midis këtyre dy mekanizmave, sinjalizimit të brendshëm dhe të jashtëm dhe organeve të specializuara ligjzbatuese. Në të kundërt, domethënë ajo që ne kemi frikë dhe që nuk duhet të jetë është që legjislacioni për sinjalizuesin mbetet krejtësisht i pazbatueshëm dhe jo efektiv. Mbetet një ligj i mirë në letër, por një ligj që nuk do të sjellë rezultate. Mund të jetë i mirë në letër, por ndoshta i vështirë për të zbatuar në realitetin shqiptar. Çfarë do të bëhet? Do të qëndrojë kështu duke pritur që do të ndryshojë mentaliteti ose ndoshta funksionimi i SPAK-ut mund të sjellë një tjetër klim, apo duhen bërë ndryshime? Edhe pse ne jemi mësuar tani që bëjë ndryshime dhe prapë në fund ditës nxjerrim një produkt që. Ne pranver kemi propozuar disa rekomandime për ta ndryshuar situatën. Jo se këto rekomandime, domethënë janë të vetmet, ndoshta ka dhe shumë të tjera të aktorëve apo grupeve të interesit që mund të kontribuojnë në këtë drejtim, por mendojmë që fushata ndërgjegjësuese duhet të vazhdojë. Pra nëse ne sensibilizuam 20 deri në 30 punonjës të çdo ministrie, mos harrojmë që punonjësit e ministrive kapin një vlerë mesatare diku tek 300, 400 apo dhe më shumë në varësi të institucioneve të varësisë që ka dhe një ministri përkatëse. Çka kërkon një fushat shumë të gjerë sensibilizimi dhe ndërgjegjësimi, jo të fokusuar në një periudhë të caktuar kohore se është e pamundur, por në mënyrë të vazhdueshme. Kërkohet gjithashtu edukimi i brezave të rinj për faktin e sinjalizimit. Pse? Sepse sinjalizuesit sot etiketohen si spiun apo si ish agent të sigurimit të shtetit. Ka një perceptim të gabuar të lidhur me të kaluarën komuniste. Po në fakt modeli i ligjit për sinjalizuesit është marrë nga modelet e vendeve të Bashkimit Evropian dhe në mënyrë të veçantë nga shteti holandez, pra nuk ka të bëjë fare me të kaluarën komuniste dhe aq më tepër, domethënë më vjen shumë keq që ndonjëherë ka etiketime të tilla sepse tek këto ndikojnë dhe krijojnë presion tek sinjalizuesi nëse jam unë vërtet një njerëz i tillë, domethënë që përfaqësoj pikërisht ata njerëz që në të kaluarën komuniste kanë bërë këtë gjë për shkak të qëllimeve të caktuara dashakeqe apo përfaqësoj një njerëz të denj për shoqërinë. Pra këtu ka nevojë për ndërgjegjësinë, për rritje të edukimit në mënyrë veçantë të rinjve, por ka gjithashtu nevojë për të mbajtur në monitorim të vazhdueshëm strukturat kompetente, njësitë përgjegjëse dhe Inspektoratin e Lartë Kontrollit Deklarimit të Pasurive,
të cilat do më thënë në vlerësimin tonë të duhet të jenë më transparente dhe më të përgjegjshme për mënyrën se si zbatohet ligji dhe për të evidentuar në fund të çdo viti rastet e suksesit. Sepse që të kemi modele të suksesshme, do duhet që njerëzit të kuptojnë nëse efektivisht ka patur modele të tilla dhe të inkurajohen dhe të frymëzohen nga këto modele. Mirë, nga trajnimet që ju keni bërë në administrat, e kuptonin, e njihnin ligjin dhe thjesht nuk e zbatonin, apo kishte edhe raste që nuk e njihnin fare që funksionante? Një pjesë e punonjësve mund të them që e njihnin ligjin, ndoshta nuk e njihnin në të gjithë komponentët e tij, edhe pse është e vështirë që edhe me një sesion të njihet një ligj i caktuar. Ka punonjës të cilët nuk e njohin ligjin mjaftueshëm, ka punonjës të cilët përpara se të njohin ligjin nuk njihnin format e korrupsionit, sepse të sinjalizosh korrupsionin duhet kuptosh që korrupsioni shfaqet deri në format më të sofistikuara, nuk është korrupsioni pastër që jep një shumë caktuar parash dhe kjo dhe në punë si bëhet dëshmitar i kësaj gjëje. Të kuptosh korrupsionin, domethënë duhet të kuptosh format e tij, përdorimin e detyrës, ndikimin e palishëm dhe format të tjera të parashikuara në kodin penal. Sa vjen këto forma korrupsioni janë të sofistikuara dhe të kamufluara, domethënë nuk është e lehtë dhe të identifikohen dhe kjo është një vështirësi tjetër në drejtim të zbatimit të ligjit. Por një pengesë që ne pam tek punonjësit e ndërgjegjësuar është fakti që një pjesë e tyre nuk e dinin që mund të bëhej sinjalizimi anonim. Pra, në fakt ligji e parashikon sinjalizimin anonim, por kishte një interpretim të gabuar që edhe pse institucionet që marrin sinjalizimin, pra njësia e brendshme dhe njësia e jashtme, kanë detyrimin të ruajnë konfidencialitetin, pra këto mekanizma duhet të dinë identitetin e personit. Jo, në fakt nuk është kështu, mjafton që personi të ketë arsye të caktuara për të qenë anonim dhe as njësia përgjegjëse dhe as inspektorati i lartë nuk mund ta dinë identitetin e personit nëse personi vetë zgjedh të jetë anonim. E kuptoj. Mirë. Pritet që kjo të jetë një javë e rëndësishme në datën 19, pritet që të betohen anëtarët e SPAK tek presidenti. Le të themi se në këtë mënyrë po jepet zgjidhje, po shpresojmë që po ngrihet kjo strukturë kaq e rëndësishme ku të gjithë i dëgjojnë së fundmi që thonë mezi presim ngritjen e SPAK për të dënësuar apo për të çuar dosje caktuara. Po, referuar dhe deklaratave që ka patur kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, pritet që në datën 19 dhjetor të bëhet dekretimi i 6 prokurorëve meshkuj dhe 2 prokurorëve femra që do të jenë pjesë e prokurorisë posaçme. Ka një pengesë në këtë drejtim për funksionimin normal të prokurorisë për shkak se vetë kushtetuta parashikon një minimum prej 10 prokurorësh, ndërkohë që procedura paraprake për zgjedhjen e këtyre kandidatëve evidentoi që një pjesë e tyre nuk përmbushën kriteret ligjore, një pjesë u skualifikuan nga procesi i vetingut, ndërkohë që nuk jemi në numrin minimum të parashikuar nga kushtetuta, gjë që sipas sërish të dhënave që ka bërë prezente KLP, ky numër do të plotësohet në vazhdimsi dhe do të ketë dhe caktime të përkohshme në detyrë deri në përmbushjen e këtij numri. Po është funksionale me kaq anëtarë SK? Ndoshta ka qenë një zgjidhje e përkohshme për t'i dhënë fund ngërçit të krijuar, ndoshta kjo prokurori nuk do të funksionojë menjëherë, por para se kjo prokurori të jetë efektivisht funksionale, ka një sër etapash ku duhet të kalojë dhe mendoj që ky mund të ketë qenë dhe hapësira, domethënë që vetë Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka menduar që ta ngrejë prokurorinë e posaçme dhe këto etapa kanë të bëjnë me faktin që do duhet të miratohen aktet rregullatore të brendshme të prokurorisë posaçme, do duhet që të miratohet organika dhe struktura e personelit nga kuvendi të pajiset me buxhet, me zyra, me të gjithë logjistikën e nevojshme. Domethënë dhe këtu sërish nuk presim që të kemi, pavarësisht se kemi datën 19 dhjetor ku ta prokuror do të marrin pikërisht, do të bëjnë solemnisht betimin para presidentit, prapë nuk pritet që të fillojë menjëherë. Ka shumë aspekte paraprake që kjo prokurori do duhet të përmbush derisa të fillojë të hetojë rastet konkrete. Për shembull, nuk është ngritur ende byroja kombëtare
hetimit dhe si mund të funksionoj një prokurori e posaçme kur ende nuk ka të zgjedhur pikërisht njerëzit që do ta ndihmojnë në hetimin e specializuar, që do të jenë oficer të specializuar të policisë gjyqësore dhe pikërisht të procedura do duhet varen nga etapat e mëtejshme, sepse për shembull drejtuesi i Byros Kombëtare të Hetimit do të zgjidhet pikërisht nga drejtuesi prokurorisë posaçme bashkë me dy kolegët e tij më të vjetër në përvojë dhe i propozohet Këshillit të Lartë të Prokurorisë kandidatura e përzgjedhur. Nën drejtuesi i Byros Kombëtare të Hetimit dhe punonësit gjithashtu zgjidhen nga drejtuesi i Byros Kombëtare të Hetimit dhe do të thënë sipas parashikimeve të bëra në ligjin për institucionet e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Pra janë një sër etapash të tjera që pavarësisht se kemi një lajm të mirë që kemi 8 prokuror që pritet betohen së shpejti, do të thënë pa vijuar këto etapa të tjera që unë i përmenda nuk mund të bëhet funksionale. Për të mos përmendur faktin që është një sfidë shumë e madhe që e pret këtë prokurori në kushtet e korrupsionit dhe të perceptuar gjërësisht nga publiku, por dhe situatës me krimin e organizuar, 8 prokuror vështirë që t'i përgjigjen të gjithë gamës korruptive, do më thënë që Shqipëria paraqet për sa i takon përhapjes së saj në zyrtar dhe në ish zyrtar publik. Edhe nuk dihet se nga do të nis puna, dhe në mënyrë të veçantë për të luftuar korrupsionin në nivelet e larta, sepse prandaj erdhi nevoja për të patur strukturat posaçme. Problem tjetër pranvera ka të bëjë me faktin që teksa kemi 8 prokuror cilët e kanë kaluar të procese pritet të bëjnë vetimin, ligji për organizimin e pushtetit gjyqësor kërkon që minimalisht të jenë 27 gjyqtar, 16 prej cilëve në gjykatën e posaçme kundër krimit gjykatën e posaçme të nivelit të parë, kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe 11 gjyqtar në gjykatën e apelit të posaçëm dhe ende prapë jemi shumë larg shifrave ose niveleve minimum të parashikuar nga ligji, sepse të dhënat e publikuara pak kohë më parë në media evidentojnë që vetëm 8 kandidat për gjyqtar në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit e kanë kaluar procesin e vettingut. Kemi 8 që kanë kaluar me sukses, por duhen minimalisht dhe ripërsëris 27. Dhe një prokurori e posaçme nuk mund të ngrihet vetëm pa patur gjykatën, ato ngrihen në mënyrë të njëkohshme. Dhe prandaj dhe nga kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë është bërë deklarata që në datën 20 do t'i kemi të dyja funksionale, por sërish evidentohet që hapat për ngritjen e gjykatës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, që është organi kompetent për të marrë çështjet që do të adresohen nga prokuroria janë shumë të ngadalta dhe duket sikur jemi më larg në raport me hapat që janë ndjekur për ngritjen e prokurorisë posaçme. Kuptoj, me këtë lloj parashikimi kur mund ta kemi të ngritur të gjithë arkitekturën e reformës në drejtësi, që themi tashmë funksionon pavarësisht se dosjet mund të jenë shumë voluminoze dhe do duhet kohë derisa të jepet drejtësi për të gjitha. Pranvera, Komiteti Shqiptar i Helsinkit është për ta monitoruar të proces, nuk mund të ndërmarrë apo të vendoset në rolin e institucioneve të tjera të cilat kanë bërë parashikime dhe që janë institucionet qeverisë së sistemit të drejtësisë. Realisht unë nuk mund të bëj një parashikim të tillë, por ne jemi aty për të parë si po ngrihet kjo infrastrukturë institucionale, cilat janë problematikat dhe ngërçet që janë krijuar dhe për të bërë rekomandimet tona si për Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe për organet të tjera të qeverisë së sistemit të drejtësisë. Jemi shumë vonë? Duke patur parasysh faktin që këto struktura nuk mund të ngriheshin pa ngritjen e Këshillit të Lartë Prokurorisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor, të cilat u ngritën vetëm në dhjetor të vitit kaluar, në raport me ngritjen e këtyre dy strukturave, unë mund të them që nuk jemi shumë vonë sepse pati shumë problematika. Edhe pse kushtetuta dhe ligji parashikon që me ngritjen e Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor, këto struktura duhet të ngrihen brenda 2 muajve nga ngritja e tyre. Mirë, po pati shumë faktorë të brendshëm dhe të jashtëm të lidhur dhe me procesin e vettingut të kandidatëve që ndikuan në ngadalësimin e këtij procesi, por pati dhe faktorë të tjerë të paparashikuar që një pjesë e mirë e këtyre kandidatëve nuk përmbushnin kriteret. Për të mos thënë pastaj që jo të gjithë prokurorët dhe gjyqtarët në detyrë të prokurorisë dhe gjykatës për krimet e rënda që ekziston sipas legjislacionit të vjetër dhanë pëlqimin e tyre për të qenë pjesë e këtyre strukturave dhe për të qenë subjekti kontrollit të re të deklarimit pasurive, të transaksioneve të tyre bankare dhe të telekomunikimeve të tyre vetjake dhe të personave familjarë të tyre. Për sa i përket ndarjes
Elinore, si kanë qenë përket të prokurorëve të SPAK-ut? Në dëshirën time, si një person që i përkas gjinis femër, do doja që të kishte më shumë prokurore femra, sepse mendoj që sistemi i drejtësisë dhe nga kontaktet që ne si Komiteti Shqiptar i Helsinkit kemi pasur në çështje të caktuara të ndjekura në gjykat, ka shumë gra të forta me integritet lartë, profesional dhe moral. Pra, të mos e baltosim të gjithë sistemin e drejtësisë, aty ka shumë femra të forta të cilat janë të gatshme për të hetuar dhe për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar. Do kisha dashur të shikoja më shumë në radhët e tyre. Ishte shumë kënaqësi që ishit të mëngjes me mua në 7:05, shpresoj që të kemi të dhëna të fundit e monitorimit të fundit nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit, që sot feston 29 vjetorin, të jeni sërish në studio. Faleminderit, uroj një punë sa më të mbar.